Këtë ende në ora 25:10 në jeta në Kosovë debatojmë se pse kaq shumë njerëz e mendojnë migrimin si mundësi për punësim. Ne jemi në situatë në një shoqëri ku kena shumë defekte. Qeveria është definitivisht më defektoze. Kush e ka bërë çështu që situatë? Na vetë. Na vetë kena bërë. Krejt na. Loše je to što mi nismo napravili sistem ili institucije koje bi mogli da stvore nadu ovde. Politikanët e pranojnë që shpresa në Kosovë për zhvillim ekonomik është minimum, po në anën tjetër debatuesit tjerë tregojnë pse e kanë lëshu perëndimin për me ardhmë punu në Kosovë. Mundësitë më të mëdha për me fillu diçka të madhe janë këto. Në të njëjtën kohë, jashtë unë besoj që ka mundësi tjera që më njëherë fillojnë edhe keni stabilitet, po aq sa mundesh me bëu edhe këto, besoj që është më vështirë jashtë. I vetmi sektor i cili ka sot bilanc pozitiv në aspektin ekonomik është sektori i IT-së. Për ata që duhen me migru jashtë, Besa Rugova, ndërmarrëse që ka ardhur prej Amerikës në Kosovë për me zhvillu biznesin, kallëzon që duhen me u bë gati me punu, jo pak, po shumë. Kom punu me orar të plot, 40 orë në javë, por edhe kom shku në shkollë me orar të plot. Çfarë puna ke punu, Bes? Kom punu gjatë javës në muze, në Metropolitan Museum of Art, edhe kom punu në vikende, kom punu pastruse. Ja vidim da tu ima edukovanih ljudi koji su bez posla, koji traže posla. Zar nije jedan način vlade da pomogne malim proizvođačima da se razviju? Jeta në Kosovës do të engte në ora 25:10 në RTK dhe reprizat të premte në mesditë.